Gjensila Mërtezaj dhe Beska Laku kanë qënë kryetem në vëmëndjen e shtypit Ros për shkak të spekulimeve për divorcin e tyre. Deri më tani nuk ka pasur ndo një konfirmim zyrtar nga asnjëra palë për të reaguar drejt këtyre spekulimeve. Të dy me gjitha të kanë vijuar me aktivitetet e tyre profesionale. Së fundmi, një video e Gjensilës në një koncert ka bërë gjiro në internet, teksa po performonte këngën mashtruese një nga fansat vërtiti emrin e Beska Lakut. Më pas reagimi Gjensilës ishte epik. Ajo u ndal për një sekond dhe duke qeshur tha, "Gjelozon." Pas kësaj, këngëtarja vazhdoj të performonte në skenë hitin e saj në bashkëpunim me Bardhin.